Ndryshe nga çdo herë, këtë të njëjtë ky institucion arsimor u shfrytëzua për diçka tjetër. Brenda shkollës si sa boletini në boletin, është planifikuar betimi i kryetarit të ri të komunës së Zveçanit, Ilir Peci. Në hyrje të saj, vendi po sigurohej nga policia e Kosovës e edhe Uleksi. Megjithatë, hapësira e ngushtë që ofroi brenda saj, krijoi edhe të llovi. Interesimi i madh i mediave bëri që fillimi i seancës të vonohet. Gjysmë ore pas asaj që ishte planifikuar, filloi edhe procedura e betimit. Konfirmu asamblenë e komunës së Zveçanit bashkë edhe me kryetarin dhe me institucione tjera. Fillimisht u betuan 19 asamblesë të terenit që do t'i shërbejnë kësaj komune. E pas tyre radhën e pati edhe kryetari Peci. Unë, Ilir Peci, betuam ose deklaroj solemnisht që do t'i kryj detyrat e mia dhe do t'i ushtroj kompetencat e mia sekretar komune. Për zgjedhjen e kryesuesit të kuvendit, mediave ju kërkua të largohen, e me njëherë pas përfundimit të gjithë procesit, kryetari i ri kërkoj që deklaratën para mediave ta japte kompleksi i isa boletinit. Si duket një veprim i tillë nuk ju pëlqeu familjarve. Pavarësisht kësaj, Peci në ato ambiente foli për zotimet e tij. Se do të punoj për të gjithë, do të jem i barabart për gjithë qytetarët e komunës së Zveçanit. Kryesuese e kuvendit u zgjodh Selvete Kelmendi, mirë po për strukturat e tjera, përgjigje medjave si u dha kryetari i ri. A ki me posë sërbë në kabinetin e ju? Kryetar, a bëmis një pytje shkurtimisht? Jo, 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 të me përsot përfundaj, shihon... Veç në kryetarën, a bën edhe kryesuese e kuvendit, a bën shto... Edhe vendi ku pritet të janë zyret e reja të kryetarit Peci e stafit të ti, po përcjeleshin nga policia e Kosovës.